Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Nga vlerat që ka dita Arafatit, sepse ne tashmë jemi para ditës Arafatit, gjë që është një nga ditët më të mëdha të vitit. Dhe dita Arafatit është ditën e enjte. Pra, ditën para Bajramit është kjo ditë e madhe. Është një nga ditët më të mëdha, një nga ditët më të shenjta që kanë muslimanët. Është dita më e mirë e vitit. Prandaj konsiderohet një nga ditët më të mira ose një nga ditët më të mrekullueshme dhe fest për muslimanët. Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam hadith se thot yawm arafa yawm an-nahr wa yawm at-tashriq eiduna li ahli al-islam. Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam dita e Arafatit, dita e Kurban Bajramit dhe ditët pra ato tre ditët e Teshrikut quhet, thot janë fest për ne muslimanët. Prandaj konsiderohet nga ditët më të mira dhe më të mëdha të vitit. Gjithashtu, nga vlera që ka dita Arafatit, është se Zoti Xheli Xhelalu është betuar për këtë ditë madhe në Kur'an. Prandaj thot Zoti në Kur'an në surën Buruj, "Wa shahidin wa mashhud." Thot për pash ku Allahu Xheli Xhelalu betohet duke thënë për dëshmitarin dhe për atë që dëshmohet. Thot Ebu Hurere radhiyallahu anhu për këtë ajet, thot se profeti Ali sallallahu alaihi wasallam ka thënë se dita e premtuar është dita e Kiametit, kurse dita e dëshmuar është dita e Arafatit, kurse dita dëshmuese është dita e Xhumas. Dhe Zoti Xheli Xhelalu tek sura al-Fajr kur thot wa shafi wal watr, ku Zoti betohet kur thot pasha çiftin dhe pasha tegun, thot Ibn Abbasi se ka për qëllim ke çështja e kur Zoti Xheli Xhelalu betohet dhe thot pasha çiftin, pra do thot dita e Kurban Bajramit, kurse pasha tekun do thot dita e Arafatit, për të treguar rëndësinë e madhe që ka dita e Arafatit. Dhe Zoti Xheli Xhelalu kur betohet në diçka, tregon për vlerën dhe madhështinë e asaj dite ose asaj gjëje. Gjithashtu vlezën nga mirësia që mbart dita e Arafatit është kush e agjeron atë ditë, Allahu Xheli Xhelalu ja fal gjinahet e dy viteve, e vitit kaluar dhe vitit ardhshëm. Thot profeti alayhi salatu sallam hadith, thot se agjerimi ditës së Arafatit ju kefiru senet el madhije wa senet el qabila. Thot profeti alayhi salatu sallam se ai i cili agjeron ditën e Arafatit, Allahu ja fal mëkatet e vitit kaluar dhe vitit ardhshëm, për treguar vlerën e madhe që mbart kjo ditë që është dita e Arafatit. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.